se të ndahemi. Një duet të vogël. Mund ta mbyllim me këngë këtë pjesë të dy bashkë, kjo të dy? Pat një strofë, një refren, diçka, një gjë të shkurtër për ta mbyllur bukur dhe për t'i ftuar të gjithë teleshikuesit në këtë koncert kaq të veçantë të Pajtim Strugës. Ditë bukrat mujt majt, janë mush fushat me drandofile. Fort po gënoj unë sot për malit, veç për ty o moj lulja ime. Fort po gënoj unë sot për malit, veç për ty o moj lulja ime.